të thash, të respektoj për mendimet e tua, më respekto dhe ti për mendimet e mia. Po si quhet një lojë Dirty Game? Për shemb. Dirty Game është kur ti merë edhe vetët e dikush. Qa quhen ti, për nëmë? Dhe fut një teori, na poshtë. Transformon kontekstin e asaj që unë jam duke bërë, duke përhapur një opinion të të tjerët, duke vajtur thënë që unë po biloj në eglës, se më përputhë më përplasën dy gjëra sot. Juli më tha, ti je në muaj mjalti me eglën, dhe i nisa e kapa duke bërë thash e theme të banjot me vajzë, me Ledionën dhe me Eriolën, duke u thënë që unë po biloj në eglës. Së më pëlqen, dhe. Nuk më pëlqen. Sepse e shoh se qa e duke bërë. Kjo është arsyeja se e ke bë pyetjen? Jo. Kjo është një nga. Po t'i shtojmë atë që më tha. Po t'i shtojmë edhe një dy batuta. Po t'i shtojmë një ca gjëra. Vret pastaj qik me madhe i gjëja. Se nëse kërkon vëmëndje në këtë forum, se po ta jap. E kupto? Se deri kur ishin të loja, loznim, hajde, okej, okay. Është ajo edhe rim loj. Ma kur pastaj unë shikoj që je duke ma punuar dhe duke më stisur situat me të tjerë, mua nuk pëlqen edhe do të ta them. Dhe nuk i thërë që nojnë gjë që si thuet një njeri ju, pyetje shumë e thjesht, ke bërë, po jo, ka qakat ke që këtë. Jo, nuk. Nuk kërkoj llogari, edhe nuk. Jo, maj që mundona me. Jo, jam duke ta sqaruar dhe unë. Pse e bën, pse s'e bën, s'e. Jo, jam duke ta sqaruar. Se i pjekur për. Sepse nëse ti po los në një mënyrë, nëse ti po los në një mënyrë apo los në një mënyrë tjetër. Po. Jam dy mënyra të lojës që ti ke. E kuptoj, ti po los me karakterin tënd. Se jena në rregull. Edhe me vlerat e tua. Ajo po los me karakterin e saj dhe me vlerat e saj. Se cilin njërën e me. E, po një njëri i që bënd tash e theme, për mua është i pavler. Êshtë mendimi jotë. Po imi. Sepse, nëjse ju e keni pjesën e lojë. Unë e vetëm që ndrova të thelbi i e kuptova shumë pjesës qartë, mua betit. Mu shumë pëlqej. E kuptova shumë qartë atë që më thetë. E ndjeva vetën të. Jo, s'ke pse ndjesht. Ja, ndjeva vetën, jo, fakt, ndjej, sepse njërën se e bon e pytjen dhe ajo isha prezent, unë. Nuk është forma kjo. E mora. Mos u ndjej, se s'kishte lidhje me ty, madje. Në fakt, edhe madje ty, unë te pyetja që më unë të vlerësova. E di, unë vlersoj për gjithmonë që vlersoj. Ka lidhje, bravo, po, ka lidhje. Po, gjithmonë që vlersoj. Jo, tani ju mund të jeni di, çift. Por në të vërtet, jam të fol për jemi në Big Brother dhe unë gjykoj për, shoqërinë tonë, mënyrën e komunikimit tonë. Qartë, qartë, qartë. Dhe në fakt me ndalë, se unë e prapë s'po thëmë që po, ka shumë vend këto dhe ka limite dhe pyetje që i bojnë. Unë prapë si gjykoj pyetje cilat i bojnë jo. Mërë vla, saj, këto i po i pyesni për pozicione, mërë vla. Po i pyesni për gjëra për më të rëndë. Ti po vete po hap sandalen, po hap sandalen me gojë, mërë. Po de, a po kupton sandale. Edhe unë po bëj një pyetje. Në gjithë shka, jo, jo më duke i përfshi të gjitha këto une. Ah, okej. Okay. Se s'jën, jënë përtej gjithë shkajës. Okej. Okay. Në me thonë, ka limite edhe pjesa e sandalës, edhe pjesa e pyetjes, edhe pjesa e qasës, po kur është një denim, është një loj, duhet me u përfshi deshës deshë. E po, drejtë, e drejtë. Por unë, nëse e kësha bo qatë loj pyetje dhe do ishëm pozicionin tim, pak të më pastaj ma vonë të kësha vonë meriton e bona për qitë arsye, se si pastan ditë arsye që ka ndodhë, apo u tënë. Jo, pra, unë ti i di arsye, dhe unë ti i thash. Po, tash po. Po, deri tash si këmë ditë. Do mi më se ne në dhomë do vim, ava shoburition, se si këmë po, kemi, nuk pa në një qytet e një qytet. Ne këtu do më lidhë. Pas palerë, e kjo është. Mi, jo, ti mirë, bërë, e thash. Do shtë asishte ajo, por që realisht jam qik me nervë me të. Unë qka shëfë, qka me ndoj, ta thëmë dhe. Prof, shë falem deri dhe unë ti thash arsye, të thash pse, të thash, dhe s'ka asnjë detyrim, ti thash, për mendimin tim ti ke lojnë tënde, a ka lojnë e saj. Ju lozni si lozni, në fundi, okej, okay, e një qift, po loja është loj, edhe të qënë një qift është një gjithë tjetër.
nuk, nuk u cënoj te, nuk po vi aste krevati, nuk po u cënoj në jetën tuaj, por nëse më jep, unë do t'jap. Po, e kuptova në orën tonë, në rekomendimin tim. Pa, unë nuk mundet të kaloj një gjërat pastaj të insinuara, e, sepse duke që kesh pozicionin pastaj. Se e thënë një laf tu, një laf atje, një laf atje. Asa saj grua që kam unë atje të shpia, nuk i vinë mirë të dëgjoj. Dikë tjetër që thotë po ti, e ke bërë këtu apo e bërë në apo. Se mua, me këtë që më ke bërë, i bje që të rinë largë dikita. Unë e akuzova, unë e akuzova vlo për një diçka të cilin e boni rikja. Si? E boni rikja, po këpëdhen. Dhe ishte akuza jo. E qartë, pra, e qartë. Ti e dinë si jo nenet. Qartë. Po, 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 e qartë, e qartë. A vëdin është... E qartë, e qartë. Dhe nuk e bon atë dronë. E kuptoj. Prej, na i thash e themi që ka dojtë ndoshtë... E kuptoj, po... Dikush i caktuar ose një lajmit një gazetës... E kuptoj. Anonime që s'ka as botës, autoritet, e s'ka as... I lënduar, kjetë të drejtë. Të drejtë shkruaj, po e bojmë për interesa të klikime, ma vëtëm e të diqka e tijë. E qartë, trilim historisht, po. Jo, po dhe diqka që është shumë serioze. Me... Dhe që s'ka asgjë të vërtet në mesaj, dhe ka mirë për njeri unë fjallë, dhe është editur. E kuptoj. Dhe u përfshim brenda, që në përshëndet shumë. E kuptoj, e kuptoj. Plus denimet të tjera, jo. E pash, pra, i pash. Patika, pash, jo. Pash, pash. Minimizimi, jo, fëndime. Edhe ku atë ashtë tani atje. Atët sandalis. Nuk që e gjesti bukur, nuk që e... Sepse... Ta vësh njëri në ato loj pozitash. Po, po pëtën. Pse se ma ka përmend? Po, ato që e përmendin, thuja jam nëse bëne, a gjë? Ajo është, një, ajo është njeri shumë me vlerë për mund jetë. E kuptova, pra e kuptova që. Dhe nëse do bëje halakon, ma mirë do e bëja një diçka cilin... E sa, apo kupton? E kuptoj, e kuptoj. Me gjitha të nuk është se ishte gjesti bukur dhe ishte bërë e ti, por nejse. Unë?